Njihuni me Gingën, që është ja pasionuar pas lorave Beyblade. Pas pushimeve, Ginga dhe miqtë e tij u bën pjesë e turnamentit për lorat Beyblade. Mirë po jo gjithçka shkoi mirë. Një djalë misterioz me emrin Helios erdhi për të shkatruar turnamentin. Por jo vetëm kaq, ai dëshiron që të shkatrojë botën bashkë me miqtën e tij Bakin. Qëllimi i tyre është të shkatrojnë botën për të rindërtuar Atlantis. Ginga dhe miqtë e tij bëhen gati për të ndaluar planet mizore të Heliosit. Por kjo sfidë do të jetë shumë e vështirë. Beyblade filmi, shkatrimi i botës. Me datë 7 gusht 2022 do të jetë premier vetëm në Alptuns. Na ndiqni.